ti ta pavarësis erde, do që në kam janë grit, për të ditë madhe, atë shumë kemi prit. Kaluan shumë vite, në vuajtë në ropëri, dhe më në fund erde, e shtrajtë halëri. Mjaftë u vlonë, mjaftë datë më qakë, edhe populli em, duhet të kejtë një fatë. Në këtë që esë madhe, të jemi të gjithë tokë, të festojmë të dashurën, të kaluarën në salonë tonë. Sot në shotim, është përgatitur për fest, ku do flamoj dhe kësem, punohë si bletë. Pra ndaj këtë zëmërin, i madhe i vogël, në këtë ditë madhështore, të gjithë të përtasim fitore.